COVID-19 nuk përkursen tashmë as fëmijët. Në shërbimin e pediatrisë infektive këtu në Qesotë, ndodhen të shtruar 8 fëmijë, ku 2 prej të cilve janë në terapi intensive në gjendje të rëndë për jetën. Nëse më herët është thënë se fëmijët ishin kategoria më pak e rriskuar nga pasojat e COVID-19, duket se situata ka ndryshuar, që prej muajit nëntor, virusi është bërë më agresiv në grupmoshat pediatrike. Janë shtuar rastet e fëmijëve të cilët kanë nevojë për hospitalizim, por edhe atyre në terapi intensive. Shefja e shërbimit të pediatrisë së përgjithshme Numila Kuneshka sqaron mënyrën se si bëhet shtrimi i fëmijëve, të cilët paraqiten në urgjencë me simptomat e COVID-19. Fëmijët të cilët paraqiten në urgjencën e pediatrisë dhe që kanë indikacion të shtrohen në spital, do të kalojnë në triazhin për COVID-in. Që do thotë, shërbimi i pediatrisë përgjithshme, pavioni i pediatrisë përgjithshme është kthyer në pavion triazh COVID-i. Pra, këta fëmijë me temperaturë marrin tamponin. Qoftë tamponin e shpejtë që ne kemi në urgjencë, qoftë pastaj tamponin PCR. Deri në ardhjen e përgjigjes, këta fëmijë qëndrojnë të shtruar në pavionin e pediatrisë përgjithshme. Që nga nisja e pandemisë, rreth 2000 fëmijë janë infektuar nga koronavirusi, ndërsa një foshnjë 14 muajsh ka humbur jetën. Muaji janar ka pasur numrin më të lartë të infektimeve pediatrike, ku janë shënuar 700 raste.